Greqia shumë shpejt do të pajiset me bombarduesin F-35. Kështu ka deklaruar ministri i mbrojtjes grek, Nikos Dendias. Në një intervistë për mediat greke, Dendias thekson faktin se Greqia përveç F-35 do të ketë në dispozicion edhe avionët luftarak Rafal, por këto të fundit vetëm nëse e lejon arka e buxhetit të shtetit. Lidhur me F-35, kërkesa së shpejti do t'i dorëzohet Komisionit Kompetent të Parlamentit Grek për miratim. E njëjta gjë pritet të ndodhë edhe për pjesëmarrjen e Greqisë në projektimin dhe ndërtimin e fregatave Konstelacion. Janë programe me rëndësi jetike, jo vetëm për mbrojtjen e interesave kombëtare, por edhe për kapacitetet e kantiereve tona. Prokurimi i avionëve luftarak shtesë Rafal mund të bëhet nëse ka hapësirë fiskale, kryesisht nga shitja avionëve të vjetër. Lidhur me Turqinë, zyrtari i lartë grek pretendon se Ankaraja është duke ngritur përsëri çështjen e sovranitetit, çka për Athinën zyrtare është tepër shqetësuese pasi minon status quo-n deri më tanishme. Do të ishte e mirëpritur nëse leadershipi i Turqisë do tregonte qetësi dhe vullnet për një ndryshim përfundimtar të qëndrimit. Përsa ko vendi fqinë këmgull në logikën revizioniste, ne duhet jemi të përgatitur për të gjitha eventualitetet dhe të forcojmë aftësitë parandaluese. Sa kaq, Dendias i ka bërë thirrje edhe vendit fqinë Maqedonisë së Veriut që të forcojë marrëdhëniet me Greqinë, sepse sipas zyrtarit grek, ata janë kushti jetik për vetë ekzistencën e vendit.